Pas ditës dramatike që çoi në dorëheqjen e presidentit Evo Morales, Bolivia e gjendur mes kaosit institucional dhe vakumit absolut të pushtetit, u zgjua sot nga zhurma e mjeteve ushtarake. Ushtria e urdhëruar nga generalët ka lënë kazermat, ka dalë në rrugë, ndërsa ministri i mbrojtjes ka dhënë dorëheqjen. Në nivel ndërkombëtar flitet për grushteti, ndërsa përleshjet, aktet e dhunës dhe vandalizmi po vazhdojnë në kryeqytetin La Paz. Kryeqyteti dhe qyteti El Alto, dy fortesat e opozitës dhe militantët e mas, besnik ndaj presidentit të aratisur, ndodhen në panik. Njerëzit qëndrojnë të mbyllur në shtëpi të trembur nga betejat që po zhvillohen jashtë në rrugë dhe shtëpi më shtëpi. Jeta në qytet është e paralizuar, institucionet janë boshatisur, tregjet, bankat dhe dyqanet janë mbyllur, ndërsa në rrugë janë ngritur barikada. Kriza ka acaruar dhe ndarjet sociale, ato racore, etnike midis të bardhëve dhe metisve, midis të pasurve dhe të varfërve, mes klasës lartë të mesme dhe klasës e ulët fshatare, duke e sill edhe më afër mundësinë e një lufte civile. Presidenti bolivian Evo Morales ka pranuar azilin politik të ofruar nga Meksika, duke i dhënë fund ciklit të tij politik, fillimisht një eksperiment i suksesshëm, por që më vonë përfundoi me dhunë ndaj popullsisë indigjene dhe rritjen e pakënaqësive në vend.